Në studio për të folur me zotin Petrit Vasili për situatën në sistemin e drejtësisë. Duhet thënë se zoti Vasili kohët e fundit ka drejtuar kritika shumë të forta ndaj prokurorisë për mosbatim të ligjit, por edhe në përgjithësi, sipas tij, për dështimin e reformës në drejtësi. Zoti Vasili, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Zgjohu. Ju kemi dëgjuar të bëni deklarata shumë të forta ditët e fundit kundër prokurorisë, veçanërisht në rastin e mbylljes së hetimeve për kryeministrin Rama pas një kallëzimi që ka pasur nga opozita. Me që është edhe njësert edhe teleshikuesit nuk kanë në kohë gjatë për të humbur me argumentime të gjata, po u them thjesht fare, për ta kuptuar gjithë. Çështja e madhe që ndodhet tavolinë është përpara prokurorisë, pra përpara organit të hetimit. Qytetarët janë të barabartë apo janë sa qytetar të zakonshëm si puna juaj si puna ime, dhe një qytetar i privilegjuar mbi të gjithë palët, i mbrojtur në një bunker të drejtësisë atje shumë i qetë, që është kryeministri Rama. Do thotë njëri, ky ndodhet në opozitë edhe ka kritika për kryeministrin. Jo, unë do t'u jap faktet dhe qytetarët pastaj i gjykojnë gjërat vetë. Ju dini që për çdo çështje që vepra të mëdha penale, procese hetimi penal, pra gjëra të rënda, prokuroria përpiqet të mbledhë çdo provë që të jetë. Me që jemi këtu dhe ju më pyesni, rase ju do të ishit në një studio televizive dhe bashkë me mua dhe do hidhnim elemente, do kishim dije për çështje të caktuara, do na kërkonin me vrap që këto t'i bënim publike. Bile gazetar, në mjaft studio televizive u janë sekuestruar celularët, kanë ardhur prokurorët, ende pa dalë mirë nga studiot, janë pyetur, janë kërkuar, janë thirrur në prokurori, etj. etj. Asnjë nga ne nuk është shqetësuar për këtë gjë, kanë thënë prokuroria bën punën e saj. Apo, ne këtu jemi rregull. Ne kemi paditur. Unë në emër të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste dhe zoti Edmond Spau në emër të Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike, kryeministri Rama, i cili ka deklaruar botërisht që unë kam bërë ekspertizën e audio përgjimit të vëllait të 24 orë pas denoncimit faktit. 24 ora, 48 orë, nuk e mbaj mend tamam me saktësi, datë në 16 maj. Shumë të saktë, laboratorët, një analizë më laboratorët më të mirë të botës, etj. Edhe në bazë kësaj, ka thënë, unë konfirmoj që ky ministër s'ka asnjë problem, unë do vazhdoj punë. Pra ka marrë konkluzione të rëndësishme politike. Njerëzit kanë thënë, kanë bërë një verifikim, kam një provë. Pra kanë verifikuar, unë s'ka problem. Prokuroria shqiptare, i cili është organi më i specializuar i shtetit shqiptar, besoj se ka një qytetar që më thotë që është prokuroria është Edi Rama me kryeministrin, vetëm as 4 muajsh ka marrë një verifikim laboratorik në Angli, i cili dhe ai ka për cilin vetë laboratori ka rezervat e tij, nuk shprehet për gjithçka, thotë nuk arrim dot të bëjmë gjithçka, po këto janë ato konkluzionet paraprake, mas 4 muajsh. Tani, ne kemi paditur pse. Ky është një person i cili disponon një provë. Në kohë që prokuroria nuk e kishte këtë provë, nuk e kishte këtë verifikim, e ka mund, thotë, ky se e kam bërë. E para, këtë provë, më së paku, duhet ta çonte prokurori, dhe më së dyti prokuroria duhet ta thërriste, ta pyeste, si që don puna, ç'ne ju me këtë provë, pse ti bën verifikim, pse bën hetime paralele se ku i gjetët kampionat e zërit? Jo, po pse bën hetime paralele ti, sepse në hetim është qeveria jote. Për veprimet, mos veprimet që ka kryer ndaj këtij njeriu. Në diskutim politik është edhe ministri. Përkatës i qeverisë tënde. Tani populli kupton se është i mençur. Ti nuk mund të jesh vetë ai vetë ka ti. Je vetë i dyshuar edhe vetë hetohesh. Edhe mbas sa nxjerr konkluzione politike. Ju dini shumë mirë që edhe sikur një ngjarje të ndodhte në rrugë, pra dy njerëz vriten, qytetarë që mund mos kenë lidhje fare me ngjarjen, po ndodhen aty për qark fundit të ngjarjes, thëriten të gjithë, ndalohen nga policia, bile merren sqarime të gjata, na njëherë për shkak të procedurave që ndrojnë edhe në periudhën e paraburgimit, ndoshta edhe më gjatë nga ç'duhet. Megjithatë justifikohen me që ka qenë një ngjarje vepër penale, të gjithë duhet të pyeten. Çu dihet ç'a ndodh? Këti as nuk i merret prova, as nuk merret hetim, as nuk pyetet. Megjithëse ka marrë një përgjegjësi shumë madhe publike, i ka dalë për zot një gjë, të cilës sot e kësaj dite prokuroria nuk i del për zot, sepse edhe anglezët kanë thënë që mosat janë apo janë ngjashme. Ç'a ndodh me prokurorinë tani? Prokurorisë ne e padisim, me prokuroria ç'a thotë? Që ta kuptojnë qytetarët se si e mbron prokuroria mbas mbrojtjes dytë, se kjo është padije e dytë, padije e parë ishte kur i bëri thirrje policisë, hidhni uniformat dhe bëni vota për Partinë Socialiste në Ulëri. Po luftoni për zgjedhjet. Prapë mbylli prokuroria. Si e mbylli? Ne kemi paditur si Lëvizja Socialiste për këtë. E tha, meqense kryeministri tha, ka kërkuar falje në Facebook, tha. Ne me vepër penale, që
policia nga e pashme u krye një polici e cila mbështeste haptas Partinë Socialiste. Në shumë zona të Shqipërisë, jo në Tiranë, kështu dukshëm, ka ushtruar dhe terror dhe u bë njësh me kriminalet, duke mos ngritur dorë gjikundi, dhe tha ka kërkuar një falje në Facebook dhe kjo vepër penale mbyllet. A mund ta kuptoj dot në një qytetar që të vete prokurori kur të jetë i jetuar dhe i hapur proces penal, dhe do të thotë mos vazhdo procesin penal. Se unë kam po bëj një falje në Facebook, am Twitter, e ta kaloj. Jo këti thon qytetar do vesh në burg ti. Kryeministri po kërkoi falje në Facebook, që është një karagjozdëk drejtësie, do të thotë që kuptojnë qartë qytetarë që për këta veprojnë drejtësi shumë e egër, në burg ka akoma qytetarë cilët vuajnë për disa vitesh dënimet për energjinë elektrike. Ka plot njerëz, ka plot, ju e dini, drejtues mjetesh që për shkeljen e semaforit kuq janë paditur dhe janë në proces gjyqësore për të dënuar me burg. Po të kthehemi tek ky më i fundit. Tek ky më i fundit çfarë na thot prokurorin? Edhe ta kuptojnë edhe shqiptarët më kollaj arsyetimi. Sa për gusto po e hap duke thënë këtu. Pa ditë si jemi ne dhe prokuroria, ky prokurori marroset kaq shumë që mbas një 3 fraza shtot. Partia Demokratike që pa ditë, nuk e pa ditë Partia Demokratike, pa disim ne, edhe thot kallëzuesit është Edmond Petrit Vasili, pastaj shkruan Partia Demokratike. Normalisht i drejtohet një paditësi që nuk ekziston, se nuk është Partia Demokratike. Po, në një akt ligjor që duhet të ketë lejthitje. Dhe tjetër çfarë thot? Tani na kthen përgjigjen në konkluzionet neve. Pra prova thot që pretendohet në kallëzim që është paraqitur nga kjo kërkojmë ne si paditës, është një analizë shkencore thot. Ky prokurori e di që kjo është një analizë shkencore. Këtu nuk bëhet fjalë për idiotësi intelektuale, s'është analizë shkencore, është thjesht një analizë që çohet për verifikim. Edhe thot më e bukur, e marr nga një laborator privat, nga një palë private. Tani ta kuptoj shqiptarët, për prokurorin ky kryeministri, gjithë ky efendiu që është atje në detyrë, e dim gjithë është në punë kryeministri i Shqipërisë, thotë është palë private. Palë private që ta dini dhe analizë private, në kodit e në gjithë legjislacionin shqiptar, kryeministri mund të marrë analizat e tij të vetes, gjakut, urinës, këto, ja të tjera private. Jo të bëj verifikime, hetime paralele, e mbas sa të dalë të thotë shqiptarëve që i kanë bërë, dhe ky ministri, megjithëse vllai është trafikant, megjithëse jemi për turpin tonë, megjithëse morëm vllain brenda natës e çuam e fshem në Itali e gjitha, i kam dalë për Zot. Pra ky prokuror, ky është një njeri shumë i dëmshëm për ligjin e pushtetit, ka marrë përsipër të thotë është një analizë në një laborator privat, ka një palë private. Pra, ky ka përcaktuar kryeministrin, nuk i thotë, nuk jam më kryeministri, ti thotë. Ti je njeri privat. Privat është aktiviteti juaj këtu. Por dhe ju nëse jeni hetim, s'keni ju drejt bëni. E ka hetuesi, e ka prokuroria. Dhe nxjerr konkluzionet për gjitha gjërat. Ky përfundimisht thot pala private me palë private, s'ka asnjë problem, nuk ka ndonjë shqetësim thot, e thot sepse kjo nuk është marrë sipas rregullave të prokurorisë. Po mirë, të ata dëshmitarët që merren pyeten, që di gjë për rrethanat e ngjarjes, ato që thonë ata i marrin sipas urdhave të prokurorisë, apo secili thot çfarë di, apo tjetri çon edhe një komç nëse ka gjetur në rrugë, apo gjen edhe një provë tjetër thot, kjo është një fundi i kapsule, siç ndodh dhe di. Pra, ky është për ta mbyllur këtë diskutim, qartazi që qytetarët i shikojnë dhe qimin e shikojnë të qytetarit, traun te kryeministri nuk e shohin. Dhe problemi është, kjo reformë drejtësi, prandaj kam thënë, kjo reformë drejtësi nuk ekziston, ka rënë, ka qenë një ëndër e mirë, ka qenë, të themi, një dëshirë, hajde të bëjmë një gjë të mirë, është më keq se ç'ke përpara. Pasi, po them, edhe prokuroria e mbarshme, se kjo i ka vënë vizën, edhe disa kriminalë më ndaj janë arrestuar dikur. Kjo nuk bën asgjë, kjo vetëm mbyll këto bëmat e një pasnjëshme të kryeministrit. Thash edhe kaq, njeriu që disponon provën i thon, s'ka rëndësi se ti je si punë private ti thon, ti kryeministri, nuk je njeri i shtetit, nuk je kryeministri. Pra, në këtë pikpamje, prandaj kemi ngritur një alarm të madh, dhe prandaj qytetarët duhet të jenë shqetësuar. Pasi mund të vinë të dhunojë shteti si doj, gjithmonë këta kjo prokurori është arrestuar haptas në krahun e qeverisë, gjithmonë mund të dhunojnë, mund të bëjnë çfarë duan, ta drejtë s'do ta fitojnë dot kurrë. Kurse reforma e drejtësisë çfarë kuptimi kishte? Që do ishte kaq e drejtë, kaq e saktë, saqë edhe atëherë drejtësia e mbarshme e cila mundet të ketë ta tepronte diçka,
Kjo reformë do të siguronte drejtësi të barabartë ku që kryeministri dhe qytetari në raport me ligjin do ishin të barabartë. Sikur se shkruhet në çdo sallë gjyqi që thonë ligji është i barabartë për të tërë. Po. Kjo është thelbi i asaj që unë desha tu. Po. Pas pak do të kemi edhe telefonatët në studio, ndërkohë do duhet të bëjmë edhe një pyetje tjetër. Ju jeni shprehur hapur siç po shprehni edhe tani që reforma në drejtësi ka dështuar. Ndërkohë ju besoj se e pranoni që LSI ashtu si e gjithë opozita ka një pjesë të përgjegjësisë sepse ka votuar me 140 vota këtë reformë dhe nuk ka qenë aftë të ndaloj shkatërrimin të themi në procesin e realizimit të reformës. Shiko, unë do gjithashtu, ja edhe të pjesa e fundit të pyetjes, gjithashtu jeni ndër të paktët njerëz që akuzoni direkt Fondacionin Soros si pjesëmarrës në këtë proces të shkatërrimit të drejtësisë. Ka qenë Fondacioni Soros ideator, ka qenë bashkëpjesëmarrës edhe në propozim kandidaturash, pasi është një nga shoqëria civile kishte një rol edhe në propozimin e anëtarëve të caktuar të institucioneve drejtësisë. Ju dini shumë mirë që këto u bllokuan qëllimisht për një kohë shumë gjatë, ne nuk ngriheshin sepse shoqëria civile nuk shonte as kandidaturat, ju e dini edhe këtë gjë. Dhe njëherëzi edhe marrja i grupi specialistësh partizan, pra të gjithë fondacionet, të cilët vepronin sipas këtij mentaliteti, krijuan këtë pamje, krijuan këto ligje, krijuan këtë reformë e cila radhë dështoi. Ndaj unë nuk mund të isha pozitiv dhe nuk mund të gjeja pozitive të qasje të fondacionit, përveç se ta shikoj me negativitet për fat të keq siç e shikojnë tashmë fenomen pan-europian, nuk është i yni, është një problem i madh austriak, hungarez, italian, gjithkund. Pra roli i fondacionit dhe vetë Sorosit ka qenë një rol që pak ka shkëlqyer në drejtim pozitivitetit, por ka shkëlqyer në drejtim negativitetit. Bile po për të thënë një dëshmi shumë të interesante, pak ditë më parë, Agjencia Shtetërore Italiane e Lajmeve, ANSA, jepte një pjesë nga interviste Montit, ish kryeministri i Italisë, i cili sapo kishte marrë detyrën, referonte që një nga telefonat shumë çuditshme ishte nga George Soros, i cili më këshilloi që unë thatë të drejtohesha tashmë me që Italia, sipas Sorosit që bënte ky analizat e Italisë madhe, me 60 milionë, dhe ky një manjat individ, se që mund të kishte ky me një shtet punë e tij, e i thoshe ty është mirë të marrësh FM9, të marrësh të, pra të marrësh trojkën. Trojka që morin dorë Greqinë. Këta zhytës në borxhe Italinë. Trojka ishte një model i cili Greqinë, me thënë drejtën, e zhyti në një katastrofë. Dhe po rrezikon të përsërisë historinë. Deklaron, unë në mënyrë kategorike as bëra dhe as do të bëja kurrë atë që Sorosi do të bënte, ndërkohë që vinte po në Itali mbas historie të një spekulimi të frikshëm në vitin 92, ku bëri që Italia të humbiste brenda ditës miliarda euro, dollar të kohës, konvertuar në lire, duke i dhënë një goditje ekonomisë italiane në mënyrë të jashtëzakonshme. Pra kur nuk ka pas hezitim për të goditur, po them, shtetet, demokraci mira vjeçare si Italia, këtu ka qenë gjej sheshtë dhe bëj përshesh dhe në një aureol dogmash, hipokrizie publike, shitje së një malli kalp për florit pastër, siç ishte edhe reforma në drejtësi, arritëm këtu që sot jemi pa drejtësi, s'kemi institucione drejtësie, shumë njerëz që duan për shembull të drejtojnë Strasburgut, e kanë të pamundur këtë gjë vetëm sepse gjykatat nuk funksionojnë, s'kan ku t'i drejtohen. Faleminderit. Kemi një telefonat në studio, urdhroni. Nësa duket ka rënë linja. Pra, vazhdojmë, po themi që Fondacioni Soros është përgjegjës për këtë situatë. Unë jam më larg se para 3 ditësh kam vënë re në YouTube qarkullonte një video promocionale për reformën e drejtësisë, është shpërndar pikërisht nga Fondacioni Soros në Shqipëri, ku thuhej që efektet e reformës do të përfundojnë, pra procesi do të përfundojë pas 5 deri në 9 vjetësh. Ndërkohë kemi precedentin i cili jep alarmin që në mungesë të gjykatës kushtetuese, që është handikapi më i madh që ka krijuar reforma deri tani, jemi praktikisht pa kushtetut. Tani pa kushtetut edhe 9 vjet, ndërkohë që po bëjnë ligje të debatueshme. Shikoj, ju them një gjë. Strategjia negative, e cila besoj që gjurma e fondacionit që e rëndësishme, në kuptimin negativ fjalës, ishte se u ndoi një strategji për ta lënë sa më gjatë vendin pa kokën e drejtësisë, pasi ju e kuptonin fare thjesht që ata që janë vit parë të shpërdorimit shtetëror është qeveria dhe mungesa e këtyre institucioneve e bën të pandëshkueshme qeverinë. Ne kemi pasur një betejë të madhe për mënyrë të veçantë për ligjin e teatrit, i cili është kthyer sërish. Më thoni mbas kalimit arbitrar që pritet të ndodhë sërish me
në sallë, sepse ta nuk ndalen më për 200 milionë euro këta djegë Shqipërinë, jo, për që duan të përvetsojnë atje me atë, nuk ndalen. Tani një nga instancat kryesore do ishte gjykata kushtetuese dhe më tej, mbas vendimit të saj, po të ishte pozitiv shumë mirë, po negativ do të drejtoheshim Strasburgut. Tani ky ligj nuk mund ndodh, nuk mund të ankimohet. Ju e keni dëgjuar se çfarë tha Edi Rama, që njeriu më i sinqert në botë. Po thej, kjo s'ka një problem, tha, mund të shkoni, tha, këto të ankoni atje në gjykatë kushtetuese, tha, dhe kur të ngrihet pasaj, tha, ka. Po marrim, po i vazhdojmë të çështjet e atit, ta shëmin, ta bëjmë mbarë, edhe pastaj shkoni gjykoni mas një 10 vjetësh ku Jali Bashaj ka degur dhe ajo ka ngordhur, tha, ka një shprehje. Ç'do të thotë kjo? Kjo ishte për të betonuar kulturën e pandëshkueshmërisë, meqense një tufë e madhe aferash ishte në proces, ju sot kemi po ju jap një lem, një freskë. E kanë dhënë mediat nuk është merita ime, unë po e riprodhoj. Dënohen mjek, se nuk bëjmë planin, sikur se ishte norma e gjës gjallë, e baktis, pse po s'bën kaq ashtu kontrolle, check-up-e njerëzish në muaj. U është bërë normë, themi, o 30, o 34 rashe vdiqja, në rast se këta nuk e bëjnë këtë normën, këta u hiqet rroga, deri në 300.000 lekë gjob. Më dëgjoni, ndërkohë që kontrolli nuk është i detyrueshëm, është fakultativ, ma që njerëz nuk e kuptoj që s'ka asnjë efekt mjekësor. Këto s'po e them unë, e thot gjithë Europa që nuk e bën, që nuk i shpenzon 100 milion. Gjithë ato koncesionet i paguan, se kanë thënë që o do bëhen kaq në vit, dhe me që nuk bëhen, ata 1 milion euro në vit i marrin, i bëjnë si bëjnë, i kanë dhuratë. I rimburson shteti. Dhe ndërkohë, mjeku që bën detyrën e tij mjaft mirë atje, në vit parë, dënohet sepse nuk ka bërë atë planin që u duhet tyre për të futur paratë në xhep. E kuptova, do kërkoj ndjes për një telefonat. Urdhëroni? Mirëmëngjes. Zoti Çipi, zoti Vasili, jeni shumë të nderuar që keni trajtoni aktualisht një temë të tillë. Tani më shumë se kushdo janë qytetarët që po vuajnë organizatën kriminale me emrin prokurori. E mbështes jo 100% zoti Vasili, po 200%. E mbani mend zoti Vasili në 2014 kur kryeministri Rama ka thënë do t'i ndihmë jetën gjyqtarëve dhe prokurorëve që u kanë nxjerrë jetën qytetarëve. Sot e kësaj dite ju e përmendën shumë bukur. Po futen në burg ata për energji elektrike, për ndërtim çatish, po prishen biznese, po prishen objekte dhe njerëzit ngelen në rrugë. Pra, më të goditurit nga organizata kriminale prokurori janë qytetarët. Unë nuk jam anonim, zoti Vasili, dhe jam në gjendje që të vi me juve, për kraj juve, në një emision ku të doj kryeministri, po bashkë me kryeministrin dhe kryeprokuroren e përgjithshme Arta Marku, dhe të denoncoj me një emër gjyqtarë të cilët nuk janë përfaqësues të interesave të shtetit sipas nenin 148 të kushtetutës, por janë përfaqësues të krimit. Unë, zoti Vasili, i quhem Arbim Zgjohu dhe flas nga tjetër. Unë emisionin Fox Newsit, Iceberg, i kam zgjedhur këtë problem, sepse kam kallëzuar Armando Subashin, kryetar të Bashkisë FIE. Pra, kur një prokurori nuk heton Armando Subashin, mendon se do hetoj kryeministrin Edi Rama? Po, ju faleminderit për komentet, do të na lejoni të vazhdojmë bisedën në studio. Besoj që qytetari që na telefonoi i tha më mirë me thënë drejtën, unë jam provoj zilin në kuptimin jo të pozitiv, fjalë jo të keq, pasi artikuloj të tërë thelbin e problemit, edhe pra si konkret, që thot Armando Subashi ka qenë një pjesë nga ajo gardë e tyre gjyqtarëve me cilët janë nga ata që kanë nxjerrë faqen drejtësisë. Kështu që qytetari duhet të di fare mirë që është pjesë po të njëjtës radhe dhe pikërisht për këto merita në shkatërrimin, ka qenë në shkatërrimin e sistemit, në deformimin edhe mjaft ligjeve edhe në kuvendin e qeverit, ka marrë së dhurat atë vend ku shin në mes të fjerit edhe bën çfarë do qefi, sepse s'ka kush mban qendrim. Edhe ka plot prona, është e vërtetë edhe në Fier, cilët janë dhunuar, janë thyer, janë shpronsuar në mënyrë të palikshme dhe qytetarët nuk kanë ku gjejnë drejtën. Përfundimisht është një sistem i tillë, i cili në momentin që ndodh padrejtësia në një familje shqiptare bie dëshpërimi. Pra do të thotë mundësia që këtë drejtësi ta fitojnë, por shqiptarët është krijuar bindje absolute që është një mundësi afër zeros. Ndërkohë që ajo që është merak që mbrohet me fanatizëm është pikërisht qeveria shqiptare. Tani, më thoni, cila shoqëri demokratike të tërë ne ndjekim fqinjët tanë, hapim sytë për qark, sot nuk kemi një botë izoluar,
fal internetit, fal televizorit, të gjitha ndjekin. Qeveria, në kush e disa gjykata, në Europë dhe edhe, po doni dhe në Ballkan, humbet kush e disa çështje në gjyqet me qytetarët. Dhe pikërisht në gjykatën e drejtave të njeriut në Strasburg, e cila është gjykatë e një rëndësie botërore, qoftë për pozicionimin juridik, qoftë për shkallën e vendimeve, kualitetin dhe detyrimin që u bën shteteve, e ka kur harrin, sepse sigurisht që është gjykatë që shumë e ngarkuar me punë, janë me dhjetra, me qindra vendimet të cilat jepen kundër qeverisë. Pyetja shumë e thjeshtë, në vazhdim qytetarit, pse gjykata, pse shqiptarët drejtat e tyre në Strasburg i fitojnë dhe asnjëherë nuk i fitojnë gjykatës shqiptare? Po ndoshta po që përgatitet qeveria për të fituar gjyqet edhe në Strasburg. Darjan Pavli, drejtori juridik i Fondacionit Soros, është paraqitur dhe është votuar si gjykatës nga Shqipëria. Kjo nuk do ndryshoj asgjë në gjykatën e Strasburgit, jeni të bindur, po është thjesht një fitore e zezë e Sorosit përsëri në Shqipëri, i cili vazhdon të promovojë, megjithëse nuk numëron dot qoftë një arritje të vetme, përveç problemeve që janë krijuar. Rritjes borxhet publik. Përveç problemeve, fondacioni nuk mund të Soros nuk mund të ngërë kokën lart dhe thotë kemi prodhuar një gjë të mirë. Ja, kjo është një nga reforma drejtësie, është një nga të këqijat përfundimtare, po me pasoja afatgjata. Dhe pyetja ime është prapë, ua bëj dhe gjithë qytetarëve. Pse e fitojnë shqiptarët qindra gjyqe në Strasburg, të gjitha të humbura në të gjithë të humbura me qeverinë shqiptare. Pse qeveria shqiptare nuk fiton dot një gjyq vetëm në Strasburg? Pra, përpara gjykatë të pavarur, përpara një procesi hetimor të pavarur të gjitha, qeveria humbet. Kurse këtu çfarë thotë? Tu ka gjykatën në xhep, po shumë e turpshme që një prokurori dhe gjykata të jenë kundër qytetarëve të vendit vet. Sepse paguhen nga taksat edhe nga gjaku e djesha e qytetarëve dhe veprojnë kundër tyre. Dhe kjo është gjëja më e tmerrshme që ndodh demokracisë së përditshme të këtij vendi dhe demokracisë afatgjatë. Kjo është një arsye të dekurajimit që mjaft të rinj, po dhe burra e gra në moshë të pjekur, qofshin edhe të moshuar, duan të ikin nga ky vend sepse një vend ku padrejtësia është atje dhe të cilës je ke si një mur të madh, nuk i godet dot që përgjaket kokën tënde por nuk fiton drejtën, sigurisht të krijon një dëshpërim të jashtëzakonshëm. Dhe vazhdimisht ke hallin që po të erdhën këta të qeverisë, bos me këtë se gjën drejtën kurrë. Po flas me gjuhën atë që shkëmbet në kafene. Do duhem ta përmbledhim. Kohët e fundit, ndoshta është perceptimi im i gabuar, ma përgënjeshtroni ju, ka një diferencë në deklaratat e midis Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Partia Demokratike flet për trashjet e zullumit dhe rënjet të qeverisë, ndërsa LSI flet për revolta, thotë që nuk ka më dialog, nuk ka zgjidhje me institucione, zgjidhja me këtë qeveri do të vijë përmes revoltave. Nuk ka asnjë diferencë në thelbin politik të deklarimeve të LSI-s dhe të Partisë Demokratike. Jemi shumë të qartë në këtë çështje. Ka pas vetëm një Partia Demokratike përgjithsisht është përqendruar më së miri në denoncimin e procesit, pasi një seri elementesh. Ne kemi ruajtur të njëjtin drejtim të denoncimit, por njëkohësisht kemi ngritur dhe nevojën që populli i cili përballet me padrejtësinë, populli duhet të reagojë dhe do të ketë në krye pa asnjë hezitim gjithë opozitën shqiptare, jo vetëm LSI-n dhe PD-n, po gjithë spektrin politik, por dhe më gjerë se kaq. Prandaj edhe ky organizim politik është një front i tërë, pra secili ka vendin e tij atje, nuk është një front të cilin është prona e 2-3 kryetarë partive. Absolutisht, ky është një front i qytetarëve, pasi qytetari i nderuar pak përpara pruri këtu në studion tuaj, po pruri tërë dëgjuesve teleshikuesve, pikërisht problemin, jemi para një padrejtësie të tmerrshme. Unë sot lexova se si prokurori bën zezën të bardhë e i thot kryeministrit, ky është një privat që ka shkuar deri privat thot. Kryeministri i Shqipërisë ta fiksoi qytetarët sipas prokurorisë së kapur të kriminalizuar një prokurori të pacip thotë është person privat. Ndërkohë, ju keni parë dhe kjo është publike, ndërkohë që keni parë që ka nikur mjek, infermier, specialist i jashtëzakonshëm, me një shumë mirë kanë bërë që kanë arrestuar, me materialet e emisioni investigativ kushdo që ka qenë. Të rang, kanë vajtur mes natës e kanë arrestuar. Është kështu apo ja? Një gazetar ka denoncuar faktin, s'ka ikur në shtëpi, e kanë marrë nga gazetari direkte, prokurori ka ndyrë deri në 2-3 mëngjes, ka dhënë gjithë shtëpitë e veta, ku e kanë pasur të arsyeshme kanë mbajtur gjithë natën, kurse ky thotë është një njeri privat thotë. Ky thotë unë do mba ministrin atje në detyrë, thotë pa asnjë problem se kanë bërë këtë punë thotë. Cila është zgjedhja? Dhe pyetja është kjo, shumë interesante, që ta di qytetarët. Çka ka bërë ky kryeministri?
që ta di mirë se kë kanë kryeministë. Në 16 kur ka bërë këtë analizën, do verifikon të gjithë zërat apo jo? Se fliste ky Në 16 maj. ky Astit Veliu që është njohur babalja me nofën tash, dhe fliste me këtë vllajën e ministrit. Më spaku, dhe qytetari Mizakosh do thosh do kishte zërin edhe të babalës, edhe të këtia. Po kryeministri e bëri verifikim ndërkohë që babalja doli një ditë më pas se kush ishte. Ku e kish zërin e babalës kryeministri? Ka patur pse më të madhe, se të marrësh kampionët, do thosh kush janë bashkëbiseduesit. Jemi në fund, zoti Vasili, një pyetje të fundit, cila është zgjidhja? Zgjidhja për mua është vetëm një. I tër populli, i tër opinioni publik, nuk ka çpret më. Nuk e zgjidh dot duke pritur që skizofrenia e kryeministrit të kthehet në normalitet. Nuk mund të presim më që një kryeministër hajdut që vjedh 200 milionë euro në mes të kryeqytetit atje, nuk trembet, të vër dorën në zëmër dorën, të gjithë mund të kenë pasur tundime, po janë trembur shumë që të vënë dorën atje në zëmër të qytetit siç është teatri. 2. Të mos presin kurrë në kurrës që ky që u kanoset kujdo që vetë thotë, se u shkanosur aty që kanë denoncuar të vërtetën, jo atyre që kanë bërë shkak. Aty policit për çështjen e fushkrues asaj vajzës që rrinte ky dhunonte ky djali deputet që ai ishte. Aty i tha unë do ndajmë këmbë këmbës. Domethënë thashë do të ndajmë këmbë këmbës ti thot. Aty dritan Zaganit. Ajo në fakt është vepër tjetër penale. Dritan Zaganit, po vepër penale pra. Po ka edhe për atë një hetim. Kemi bërë një padi për atë punë, për kanosje, për shkak detyrës. Është atje. Do ta mbyll prokuroria prap. Ta di shumë mirë se çfarë prokurorie ka shqiptarët. Dhe po gjithë gjë ndodh për të gjitha zullumet e tjera, që i thot Dritan Zagani thanë, s'do t'i ndajemi, do ta gjejmë kudo që të futet, në vërim të miu do ta gjejmë atë, sepse denoncon ish ministrin i cili është në hetim më keq nga ndërkombëtare. Një mesazh, një fjali, një thirrje. Mesazhi është ky. S'kemi çpresim më. Në rast se do presim, padrejtia do bëhet mal, do kthehen dëshpërim dhe shqiptarët do jenë të tepërt në vendin e tyre. Dhe do mendoj kryeministri të ngërë siç e ka jeni për zgjedhjen me revolta. Pa të më thot dikush tjetër, një më i mençur nga po ne bashkëbisedojmë. Dikush tjetër le të më sugjerojë një rrugë e cila ha arsye. Ne kemi bërë debate shumë të mëdha në parlament për çështje që bënin mu. Dhe as kam pyetur fare, me ty me flak ka ngritur kartonin bam ka ikur për ty po Europën të Shqipërinë. Tani do të thonë dal. Ne nuk kemi këtu të bekojmë një tufë kusarësh e vetëm të na rrëmbejnë rrobat e trupit. Do vinë të prishin shtëpit. Me kohë gjykata me këtë për zgjedhje, përmes zgjedhjeve të parakoshme, në cilat do të shkohet në revolta popullore. Të jemi të qartë. Nuk ka asnjë ndarje dhe asnjë diferencë në asnjë qendrim në brenda frontit opozitar. LSI, PD dhe gjithë partitë e tjera kanë pikërisht formuluar këtë bindje, mbi këtë bindje nuk ndodhen edhe në parlament. Pasi nuk duhet bën pjesë e farsës, bëhen një fasade e krimit që konsumohet për ditë e parave që ndahen atje, dhe pikërisht për këtë punë është që po bisedojmë edhe tash bashkë me shqiptarët do bisedojmë. Këto janë të vërtetat. Nëse ata gjejnë shqiptarët mendojnë një rrugë tjetër, këtu le të na thonë. Po, kur kjo padrejti bëhet mal dhe rrëmbehet çdo gjë, si do bësh? Do revoltohesh. Si mund ta zgjidhësh ndryshe? Zoti Vasili, shumë faleminderit për bisedën. Ju kërkojmë ndjes atyre që janë shqetësuar nga zgjatja e emisionit. Ju kujtoj që gjatë ditës, përveç se mund të merreni me politikë, mund të merreni edhe me art në teatrin e Metropolit. Sot është premiera e dramës Dogfall, është një dramë apokaliptike. Ju shikoni tani edhe posterin me regjitë të Stefan Çapalikut. Besoj që do të jetë një përvojë shumë e këndshme për gjithë ata që do ta provojnë sot në teatrin e Metropolit në orën 19. Këtu kemi përfunduar emisionin Zgjohu për ditën e sotme. Ju ftoj të qëndroni në valët e Fox News në vazhdim. Ditën e mirë.